Përmes një ceremonie publike, Këshilli Largjyqësor përzgjodhi këtë të hënë 8 emrat e anëtarëve të Kolegjit Zgjedhor, që do të jenë gjyqtarët që do të shqyrtojnë çdo kërkesë ankimore të procesit zgjedhor të vitit 2025. Shurti me Gogla përzgjodhi si anëtar të Kolegjit Zgjedhor gjyqtarët Ornella Naqellari, Alma Kodraliu, Iliba Bezati, Entela Shedula, Enkel Peza, Rexhep Bekteshi, Artan Çupi dhe Lutfia Çelami, gjyqtarë që kanë kaluar me sukses procesin e vettingut me vendim të formës së prerë. Emrat e anëtarëve të rinj u përzgjodhën në 95 emra gjyqtarësh që i përkisnin shkallës së parë dhe apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, por njëkohësisht edhe shkallës së parë dhe të apelit administrativ. Nga ky proces u përjashtuan gjyqtarët e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sipas ligjit mbi të cilin operon ky kolegj, brenda 24 orësh kolegji miraton me vendim zgjedhjen e anëtarëve dhe vendos delegimin e tyre në këtë detyrë për një mandat 4 vjeçar. Brenda 3 ditësh nga delegimi, ata betohen në një ceremoni tjetër publike dhe kolegji konstituohet i gatshëm për t'u thirrur në detyrë nga kreu i kolegjë, jo më vonë se 50 ditë nga dita e zgjedhjeve. Në këtë kolegj, subjektet zgjedhore mund të ankimojnë vendimarrje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kur i konsiderojnë në çonim të interesave të tyre të lishëm, ndërsa individët ose partitë politike mund të ankimojnë refuzimin e kërkesave për regjistrim si subjekt zgjedhor.